Fuqia e 74 mandateve të kryeministit Rama të fituara në 25 qershor, pas drejtorëve të hipotekave dhe drejtorëve të spitaleve, u ndje edhe mbi trupën e shërbimit diplomatik, kreativitet dhe pragmatizmi fjetur, të avasht, delengjin dhe parazit, ishin disa nga epitetet që kryeministri, larg nga gjua diplomatike, u rezervoi ambasadorëve duke shfaqur paknësi për shpalosjen e ideve apo paraqitjen e shqetësimeve dhe për punën e tyre që e krahasoi me një vrim në ujë. Na duhet kreativitet dhe pragmatizëm, cilësi të cilat për një mijë një arsye sot janë të fjetura ose mungojnë fare. Po ende kemi diplomat delengji dhe parazit. Dhe nuk dita ka përdit do të mungesën e ideve, propozimeve, apo thjesht shqetësimeve për i vetë jush, në adresën tonë. Po si ka mundësi që kemi qënë kaq të avashtë, ose për ta thënë Shqip kaq të lesht, ku na njohin pak, s'na njohin fare, ose më keq akoma, na njohin keq. Unë nuk di ta justifikoj këtë boshllëk të trashëguar për kaq shumë vite, ku siç e thash edhe në 4 vitet që sapo mbyllim, ne kemi bërë një vrim në ujë. Ambasadorët do të duhet të ndërrojnë metodën e punës, duke filluar nga e diela, prej së cilës kryeministri zbuloi se do të shpallë qeveria e re. Ministri i jashtëm i kabinetit të ri qeveritar do t'i duhet të zhvilloj një takim treditor me trupën diplomatike për të draftuar objektivat e rinj që do të përqendrohen kryesisht në funksion të ekonomisë. Më njëherë pas shpalljes së qeverisë së re ditën e diel, unë do t'i kërkoj ministrit mandatit të ri që të organizojë një takim treditor me të gjithë ju diku këtu në Shqipëri për të nisur një diskutim të brendshëm, të hapur, të gjërë dhe të thellë, në funksion të rolit që duhet ndërmarrë me njëherë shërbimi jashtëm në ekonominë e vendit. Unë dua që gjithçka që lidhet dhe identifikohet me ta shtuquar në diplomaci ekonomike të jetë shtylla qendrore e aktivitetit tuaj të përditshëm. Kryeministri ishi pa kënaqur edhe me punën e bërë me diasporën, duke zbuluar edhe një dikaster të ri të qeverisë së re, Ministria e Shtetit për Shqiptarët jashtëdeut. Po ka që rëndësishme, sa kjo temë, është edhe bashkëpunimi me diasporën, që lë jashtë zakonisht shumë për dëshiruar. Dhe vendosja e figurës që ndrohet i ministri, shteti pran kryeministrit, ndimon, besoj shumë, por nuk mjafton fare. Vlerësimi, promovimi apo shkarkimi nga detyra e ambasadorëve do të matet me bilancin e tyre çdo 3 muaj, ndërsa fati ministrit të ri të jashtëm do të bëhet nga bilanci një vjeçar i kësaj pune. Më shumë punë me më pak resurse ishte paralajmërimi i kryeministit se nëse ambasadorët nuk justifikojnë ekzistencën, vitin tjetër në një mbledhje të tillë do të jenë vetëm gjysma e tyre. Do të kërkoj dhe do pres çdo 3 muaj një pasqyrë të detajuar, të personalizuar për secilën përfaqësi, përpjekjeve që janë bërë, aktivitetet që janë organizuar, që mbi bazën e pasqyrave tremujore do të vendoset qoftë vlerësimi dhe promovimi, qoftë largimi nga detyra e ambasadorëve. Ashtu sikundër bilanci vjetor i kësaj pune do të përcaktojë mbështetjen e mëtejshme politike për ministrin tuaj apo largimin e ministrit nga detyra. Do jetë gjysma e sallës vitin e ardhshëm, nëse ambasadat tona nuk do justifikojnë arsyen e ekzistencës tyre. Në fund, Rama mori duartërkitjen e trupës diplomatike të pranishëm në sallë, a thua në shenjë miratimit të gjendjes skandaloze të shërbimit të diplomacisë shqiptare, që përshkroi në fjalimin e tij 45 minutësh.